Pra, qëllimi i vetëm është që të kthehesh në titra, portalesh, në vëmendje maksimale, çdo herë që të jepet mundësia. Po jo kur supozohet që ka një dashuri në mes. Unë nuk do të doja që t'i bëja keq të dashurit tim dhe shpresoj që as Sara nuk do t'i bëj keq Bardhit, ë? Por do shohim, shpresoj vërtet, nuk e di nëse keni folur një herë me Bardhin edhe nëse është mirë mami vet apo jo, nëse na jepni dot një informacion se kanë përshtypjen gjithë janë kureshtar për këtë çështje. Ne kemi komunikuar, por që meqense e diskutova edhe pak më parë që do të ndalem më tej për të tjera detaje, kështu që do fokusohemi pak më vonë edhe do t'i sqarojmë që të gjitha sot. E di që ka kuriozitet shumë të madh për sa i përket të gjithës, po Bledi nuk e di, e dëgjove besoj që Bardhi në një moment vjen çudi se sa e rastis me Ina Kolçakun, më duhet përballë në studio duhet të flasim për konspiracione. Që, vërtet. Po, edhe kësa herë nuk po i ndajmë konspiracioneve. E para njerë... Unë do doja të ndalisha se kam... Uroj që nëna e Bardhit tjetë shëndoshe mirë dhe ta ketë, ta kaloi këtë situatë në qovë se është e vërtet, por si ish banor dhe si ish opinionist, unë ngrej hi e dyshimi. Edhe ti? Më duket... Për qëfarë është, Bledi, nëse mund të më shpjegosh? Më duket sikur brenda ka një lloj xhelozie tjetër, menaxheri i Bardhit. Po, Jetmiri. Jetmiri, unë nuk e njoh, po çfarë kam pyetur këtë orë ose kolegët dhe koleget e mia gazetare. Më duket një xhelozi nga ana e Jetmirit. Çfarë xhelozie, si e shpjegon ti këtë? Se i di që Bardhi është produkt, domethënë, të gjitha, edhe profesionale, edhe shpirtërore, edhe mendore. Mendoj që Sara i mori Bardhin. Po. Okay. Dhe jam i sigurt, po, sepse të sakrifikosh në këtë lloj mënyre është pak sa e rëndë. E thash dhe njëherë, një gabim i vogël i produksionit, ka aq shumë korrespondent në Maqedoninë e Veriut sa një prej tyre do të kishte ikur te spitali për ta parë nga afër gjendjen shëndetësore dhe të intervistonte një nga familjarët, por edhe hyrja e vllajit të Bardhit ishte shumë amatoreske. Do bëj vetëm një ndërhyrje, nuk mendoj që produksioni nuk e kishte aq të mundur sa të merrte të shkonte në një spital në Maqedoninë e Veriut. Mendoj që për herë të parë ne kemi një Big Brother shumë njerëzor që nuk do donte kurrë që të cënonte privatësinë deri në atë pikë dhe të tregonte ato pamje. Jam shumë e sigurt që ky është një vendim me shumë vedije, nuk është një vendim me mundësie. Dhe më vjen shumë keq që bashkohem me Julkën, ka eksaktësisht mendimin tim. Më vjen shumë keq që hiene dyshimet e hedh pikërisht Sara, sepse sido që të jetë marrëdhënia dhe çfarëdo perceptimi mund të ketë familja Bardhit, menaxheri Bardhit, që nuk më bën shumë sens në këtë bisedë. Ti në fund të ditës, duke u përpjekur që të pranohesh në familje, që unë jam kundër të pranoj, së pranoj këto, po ta zëmë se, po e marim kështu, ti duke u përpjekur të pranohesh, mund t'jesh ti urosh në vjerës tënde të ardhshme, shërim sa më të shpejtë, dhe nuk e nevojë që do ta kemi Sarën këtu përballë dhe do t'i bëjmë pyetjet tona. Opinioni. Kurse jam aq i sigurt sa familja e Bardhit ka qenë vetë pa përgatitur. Them e pa përgatitur sepse duket që është mendja djallëzore e një individi. Ndoshta qofshe i gabuar. Ne po aludojmë që ky është një mashtrim i madh, se ne nuk dimë asnjë gjë. Dgjoj, nuk është i madh, është amator. Edhe shiko, po Ina, edhe publiku ka pikë pyetjet e vet. Jo, okay, unë kam komentuar mashtrimin tim. Jo. Dhe vetë përgjigje mendimit të Bledit, nuk kanë dashur të komentuar. Ina, besoj e ndoj që mbron që Ledioni thot në dijenin e tij që nëna është në banes, në shtëpi. Ka probleme tension. Mbas gjysë ore na doli nëna në spital. Bardhi thash në Gjermani, tjetri thash në Maqedoni, pra ishte një mos rakordim mashtrimesh nga menaxheri, nga mendja djallëzore e bërjes së kësaj loje. Dhe po ta vësh re, kjo lojë uroj që nëna të jetë shëndoshe mirë, mos jetë e vërtetë. Kjo është gjë më e rëndësishme që mund të themi. Por unë besoj te plani B, te plani djallëzor, sepse unë do dal më mbrapa dhe të kërkoj ndjesë, e them publikisht, qoftë se ata janë duke na ndjekur. Por jam i sigurt që kjo lojë nuk e ndihmoi Bardhin, nuk e bëri më të famshëm. Lidhur edhe me këtë që ti po thua, Jetmiri, menaxheri i Bardhit, si themi ka ripostuar një deklaratë të motrës së Bardhit, prapë është dorë e tij, një njerëz që orienton. Për të gjitha këto pikëpyetje dhe dyshimet, se si mendon që është totalisht e padrejtë, unë uroj që jetë mirë të na jetë duke ndjekur dhe të ndërhyjë me një telefonat në studion ton, sepse një ballafaqim qoftë edhe virtual do na ndihmonte. Jetmirit i është bërë ftesa, Jetmirit ka konfirmuar që do të vijë. Mos është me tension, mos është me tension, mos është me tension dhe Jetmiri. Është Gjermani, Maqedoni, Jetmir ku je? Qafthan, Jetmir. Është në Tiranë. Dëgjoj, në Tiranë. Thjesht nuk përgjigjet, po.
e paguajmë ne taksin. Dishon po, artistikisht, për çfarë i shërben jetë mirit kjo gjë? Ja, pra produkti i vetë ka artistik. Po çdo si brenda për çfarë se karrierën po prap, karrierën po prap do ta ket bardhi, fansat po prap do t'i ket. Profesionale, shpirtërore, mendore. Në momentin që artisti vetë, do të them dhe seksuale, them dhe seksuale. Atë nuk di gjë. Në momentin që futet produkti që do ta shësh situues. Pra nëse do bëj fjalë për këtë që thua ti, atëherë ai mund të vepronte kur ti ishte Sara brenda në shtëpi, ai ishte pa kërcënuar. Jam i sigurt që menaxheri ka studiuar produktin e tij dhe ka thënë ky djalë mbas shfaqjes do të jetë i dashuruar dhe nuk do ma varë më mua. Do merret me këngë dhe do merret kjo strategji. Po ku e di që ai nesër nuk thotë moj Sara e ja bo menaxherja ime apo jo? Çfarë? Do të themi, po ne ta kemi ardhurina për të thënë gjë. Dëgjoj, jetë mirësh i menaxher që ka shumë këngëtar të famshëm përveç Bardit me eksperiencë. Dëgjoj, ti mund të ke shumë këngëtar, po dashuria është një. Ajo marrëdhënia mes një menaxheri dhe një superstari është simbiotike. Mami, se nuk është menaxher në Hollywood, të lutem. Do doja vetëm të ndalesha pak tek diçka që Bardi është shprehur tek intervista. Nuk e dini se ju mundet të lexoni diçka mes rreshtave. Bardi është pyetur nëse do ta vazhdojë raportin me Sarën jashtë shtëpisë së Big Brother. Dhe ai ka thënë, nuk e di, shpresoj, uroj që po, po duhet të takoj familjarët. Çfarë nën kuptoni? Tani Bardi nuk është ndonjë mashkull për të lënë mendjen të flasim hap. Unë kështu flas, ju lutem, mos u mbetet qefi. Ndaj më keni ftuar, e parë një. Sara është një femër, Sara është një femër e sprovuar. Me Sarës dhe Bardit është një soj sigurun të dashuroj Ronaldon. Po dashuroj Ronaldon dhe Sara dashuroj Bardit. Pra, nuk ka dashuri. Po dua të di, nëse dashuroni ju të dy kush është Bardhi. A do të bëjmë? Apo është Ronaldo? Do të bëjmë Sara. Na bashkohesh ose do të bëjmë? Ti duhet bëjmë unë vetëm ata të dy. Jo, po kjo mund bëhet vetë miri. Do të thonë që bëj këtë krahasim, jam kurioze kush është Bardhi, ta di nga ju të dy. Ai ka lyer flokët, ai është Bardhi. Bëjmë unë. Do të ndihesh një Sara. Për hatër të Big Brotherit, për hatër të çiftit bëjmë unë edhe Sara, s'ka problem. Por problemi është që edhe Bardhi është një karakter i pavendosur, sepse aty brenda pash një Bardhi në dilemë të madhe, dilemë me shokun. Jo, Bardhi shkrim Bardhi. Të gjitha, të gjitha pikë pyetjet do na i qartësoj, do na i sqaroj Sara pak më vonë, mos u mbasim me kohë. Bardhi ka qenë i përfshirë. Unë shihja që kishte ndjenjë. Sa po futën Big Brother, i doli Sara para gjithë. Po shumë mirë që i doli Sara, bravo te Sara, si doli Bardhi që të kaloj në bukurë. Dhe do të shkalojë në publicitet se do vazhdojmë ta diskutojmë. Po Bardhi më duket i shumë përfshirë. Dhe do duhet që ta dashurojmë kohën ashtu siç duhet. Po, na fal. Do më duhet që të kaloj në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe më pas do të rikthehemi për të folur mbi një situatë tjetër, ka të bëjë pikërisht me Ilnisën, me surprizën, me mamën e saj, por dhe raportin që ajo ka me Meritonin. Qëndroni me ne, rikthehemi pas pak.